Mirë më gjesi, mirë se erdhët. Mirë se erdhët në program. Duket? Mirë më gjesi. Duket që jam shumë mirë. Se si e mirë ti sot? E, kam lindur. Jesi drejt. Si kam leon akoma. Je leon? Kam lindur para 34 vjetë. Ajde. Kam lindur djali sot. Do vetë duhet të sillim qok në tani. Po çfarë? Aman se është ditë qoka sot. Aman se sot i blem dhe zy. Çka galera, kam zyshave un po pranoj urime pa qok. E po mirë shumë. E me që hape kështu pra. Edhe 100 biri i mamit edhe tonës, nuk duke shvetë me jotja tashmë. Mama lindës. Happy birthday, ose feliz kumbljanjos. Dhe që kemi në spajnë sot. A, si flejtë, thash, nuk jam mirë. Po pse qake? Thash, ja rovët, ti thash, unë jam leon, jam alangë në spitalë. A, i këshu, o, bo, bo. O, bo, bo. Një kush i futë edhe një ekti mua abeti, o, bo, bo. Dhe a i nuk falë, se a i në shep, dua një dhurat, sot, i tuf me lullë, se kush e dika rovë mi ble. Po ti ble nesë, në vetet. Po jo me sot se kam lindur unë. Puti nesër është tjetër sot të jam për të mirë. Pra do dy tufa lullesh. Dy tufa, një për sot e një për nesë. Tulipan edhe Iris, i dija e. Zotri dashur, i dija e. Dhe duke jasën edhe që atë bërë. Edhe tulipan edhe Iris. Blej një tuf, ndaje, gjusë më... Po, asa e kishë kjo. Po, më po... Se ma qënë burin rrugë keqë kjo. Jo, së është rrugë keqë, është rrugë praktike, Linda. Është rrugë praktike, me që përmonde këtë pjesë më leo sepse që nga koincidencë, që edhe i me motër sot ka ditë lindje. Wow, happy birthday, dhe motërë. Sot është ditë shumë festash. Lejoni, sot... Kush ka ditë lindje nga ti? Komshia, e kështë me tetë, që kjo tha komshia me tetë. Kam i komshia që e ka me tetë, po s'ka gjë, do urajmë të gjitha zyrë. Pa tjetër. Po, pa tjetër. Shtatë Marsin, edhe fakti ishim duke, që keni më? Edhe neve ishim duke kujtuar gjithë zyrë atona të klasëve fillore. Doli që zyrë ime të më e mira. Jo, nuk doli që ishte zyrë ajo të më e mira. Më e mira, më e bukra, më e amda. Jo, s'ishtë vërtet. Jo, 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 dhe zysh flutura ime e klasës e parë. Po sa e ëmbël, po sa e mirë. Po çfarë zonjë me ato flokët gjithmonë të kuruara, i ka pas mbajtur të puz me ato rjetat e bukura. E klasës parë? E klasës e parë. Edhe zysh ime e ka pas emrin Nurie, edhe ka qenë në klasë të parë. Kaq mbaj mendun. Tani nuk e di. Kaq mbaj mend? Po jo, pa kaq mbaj mend, tash tjera detajet e tjera s'po i them. Po kështu i përshëndesim të gjitha mësueset. Aman morën se më që ram këtu, se un kam edhe vjerrin mësues, kështu që. Wow! Po ti ke vetë tani vjerrin Alban. Ti e ktheve në një family affair këtë program të sot. Nuk po pëlqen. E si me lezet e zori dhe ke vjerr. Uroj mësueset që kështu turon të vjerrin e vet. Ta mbaj mirë me vjerrin se i duat. Kan thon. Po gjithë me vjerrin e tjerë tjerë. Po gjithsesi falënderime. Falënderime për gjithë punën fisnike që bëni, për gjithë sforcon, për gjithë lodhjen, sepse çdo ditë më tepër brezat po vështirësohen. Edhe kur kemi vështirësinë e prindrit në përshtëpi, imagjinoni ju që i keni të koncentruar të gjithë në një klasë që nuk e di si nuk çmend në ju qofshi. Kështu që gëzuar dhe shumë faleminderit për çdo punë dhe çdo mundim që bëni çdo ditë. Jemi shumë dakord me ty. Jemi shumë. Realisht duhet vlerësuar shumë më shumë se sa vlerësohen mësuesit ditët e sotme për të gjithë punën dhe mundin që bëjnë. Siç tha dhe Julka, realisht e kanë të vështirë her pas here sepse fëmijët, brezat kanë ndryshuar, nuk janë më si më përpara, gjërat kanë ndryshuar edhe puna e tyre është vështirësuar dhe ne sa më shumë mirënjohës të jemi ndaj mësuesve, ne që jemi prindër, pra që qojmë fëmijët, i sjellim më saktë fëmijët tek ju, që ju t'i jepni dije, aq më mirë është dhe aq shoqëri më e mirë bëhet, në fakt ku ne ja japim vlerësimin ashtu siç duhet personave të cilët na ndihmojnë në mirë edukimin dhe mësimin e fëmijëve. Kështu që gëzuar 7 Marsin nga kjo studio për të gjithë mësuesit, të gjithë. Nuk ka rëndësi lënda që japin të gjithë mësuesit, absolutisht. As grada, se kemi të edukatorët pastaj. Po, pa tjetër ata. Po, që aty fillon edukimi. Të gjithë, gëzuar. A do shtrojmë një pyetje tani që shikuesit të na shkruajnë në shtëpinton.ch? Që aturat e keni bërë sot për mësuesit? Na thoni që keni blerë për mësuesit sot? Të ju themi dhe ne pastaj se që kemi bërë, po gjithës e si do të... Jo, nuk i them të mjatë. Nuk i thua? Jo, jo. E mirë. Nuk i them se më njojnë tane. Do i lexoj mesazhet tuaja, pa me rak. Nëse jeni kureshtar, ja u çojmë mesazhet tonat. E vërtet, në shtëpinton.tc, mos e harroni asë njerë, na shkruani, na tregoni, që keni dhuruar sot për mësuesit e fëmijëve tuaj, dhe po e shtoj dhe këtë pjesë, nëse e mbani mend mësuesin tuaj të parë, se ka patur emrin, që të bëjmë një bisedë të këndshme edhe gjatë gatimit. Me që jemi të gatimim, ndalemi të recetat, Linda Fishta më i zonjë, që do bëjmë sot? Dy receta, një është, të dy e të kripur e kemi. Shumë mirë. Receta e po, pëse angre shumë petë la dje.
Atëherë, recita e parë është një petë brize, mund të jetë edhe petë sfoliat, atë që kanë zonja, të mbushur me kërpudha, me patate, të zjera dhe të bëra qik si pure, me qik djath, qik... Do e shifrim një qik vezë, do e regulojmë, do e shumë e shishme. Nga foto duket e mrekullueshme. Po, do duket e mrekullueshme. Okej. Është pjatë unike, anë nga kjo, edhe qik salat i shile dhe e shumë okej, do me tha. Super. Po tjetër? Ndërsa recita e dytë është gjok spule me rushë të freskët, të bardhë dhe të zi, po. Del shumë e mirë, po. Del speciale, del. Tashi mund bëhet edhe me kofsha, mund bëhet edhe pula komplet, po unë do t'a bëj këtu në studio se është më dhe më thjesht dhe koha është më shkurtër, do t'a bëj me gjoks pule, pra me mish të bardhë. Shumë mirë, ashtu të bardhë. Pak përbërës ka, rush, ka majdano, ka të rozmarinën, pak gjalp, pak miell për të lyer mishin dhe pak përbërës po del një pjatë me të vërtet shumë e mirë, shumë e veçantë. Paktën, komendimin tim është një shije speciale. Mbaj mend në fillim fare në puntatat e parë, fare, kemi bërë ca salcice puljeze me rrushë. Me rrushë, vërtet. Por kjo duket ndryshe komplet. Është komplet, po. Jam shpresëtare që ta provoj, se çfarë shije do të marrë dhe pula për shkak të. Sepse duhet që t'i japim zonjave çik dhe shije të reja, çik ndryshe. Patjetër, patjetër. Punën me patatet gjithë dim ta bëjmë kështu. Okay, po. Ne kemi vënë qëllim vetes tonë në këtë program që përveç se t'ju kujtojmë drekën tuaj, pra se çfarë mund të bëni etj etj, t'ju japim edhe disa shije të reja, t'ju japim disa kombinime të tjera të veçanta që mbase ju mund të gjykoni, për shembull të pulen me rrush, dikush më thotë, më seriozisht, po ti provojeni një herë se ta provojnë. Si është ajo, një herë ta provosh gjithmonë do e kërkosh. Ti provojeni një herë se mbase ju pëlqen. Dhe janë recetat e cilat janë të kulinarisë ndërkombëtare, e që ne si i sjellim këtu për shefin ton dhe për shefin tuaj pa diskutim. Dhe për 15 minuta gatuar. Edhe bëhet shpejt. E ke gati, edhe bën dhe një figurë shumë të mirë, domethënë. Ja, burrat nesër burrat gatuan. Japim gjithë opsione. Patjetër prapa. Shumë opsione. Shumë opsione vërtet. Ndërkohë, më pas do të kemi një të ftuar e cila do të jetë për intervistë pa diskutim, por përveç kësaj edhe do gatuaj një recetë. Zonja dhe zotërinj, sot na bashkohet në studio Engji Nasufi, moderatorja e njohur Top Channel, ajo e cila ju zgjon në mëngjes bashkë me Blendi Salen edhe me gocën tjetër, sigurisht po. Ajo është pa diskutim një ndër imazhet, unë e njoh prej vitesh, me thënë të drejtën, dhe është gocë fantastike. Shumë e mirë. Përveç se është prezantuese shumë e mirë, historia e saj është fantastike. Mos harrojmë që ajo është fituesja e Dancing with the Stars të këtij edicioni, lutem shumë. Mos e merituar dhe kanë qenë të gjithë dakord, domethënë që ajo duhet të ishte fituesja. Kështu që me shumë kurioztie e presim Engjin të na vinë në studio, që ta njihni edhe ju më tepër akoma, nga që keni njohur deri tani në përditshmëri, se e di që jeni të shumë që ndiqni në Wake Up, ndiqni në Fan Club, po. Brother Fan Club, që është edhe projekti i saj më i fundit, e keni ndjekur si artiste, shumë interesante është si artiste, është për momentin e kalëm pak, por kam përshtypjen që është duke gatuar diçka, përveç se do na gatuaj edhe në studio. Më pëlqen shumë Engjin sepse është multidimensionale. Domethënë është moderatore, është këngëtare, është balerinë në këtë rast. Pra, ka shumë element të cilat futen në një personazh dhe mua këta multidimensionalet më pëlqejnë shumë, me thënë të drejtën. Po pra po, ej, po pra po. Se e kam për dikë këtu. Kështu, vërtet do kënaqemi sot shumë me Engjin, jam i sigurt për këtë. Ndërkohë ka ardhur momenti që ne të shkojmë dal nga dal në kuzhinë, ne të dy bashkë. Me shumë gëzim do të shkoni në kuzhinë. Me shumë gëzim. Ne me shumë gëzim do t'ju ndjekim nga ekrani edhe pastaj me shumë gëzim. Më me shumë gëzim do hani e diun atë punë. Shkojmë në kuzhinë për të realizuar recetën e parë për ditën e sotme. Linda Fishta më i zonjë e nderuar. Bëhemi gati për të realizuar recetën e parë që Linda ka përzjedhur për të sjellë tek ju sot, të më besoni është një gjë vërtet shumë e mirë, është pita e mbushur me kërpudha dhe me patate, por ju rikujtoj gjithmonë që të na shkruani në shtëpinë tonë pikë.ch, sot është 7 marsi, është festa e mësuesve, duam nga ju që të na thoni çfarë dhuratash keni bërë sot, dhe përveç kësaj, a e mbani mend mësuesin tuaj të parë, si e ka patur emrin, kështu që në shtëpinë tonë pikë.ch e keni të shkruar poshtë ekranit, në strishën poshtë, pra adresën tonë zyrtare në Instagram, ku ne komunikojmë her pas here. Pastaj, po na doli koha, edhe mund të telefonojmë. Po. Nuk ka për frika nga telefonata, se mos vjen ndonjë telefonat, ndonjë puç, po nejse. Ajo ishte shumë. Nuk e di. Ajo ishte knajsi. Nuk e di. Atëherë, Linda.
Atëre, për këtë recetë, pra petë e mbushur me kërpudha dhe patate do të na duhet. Pa. Tu kam tre patate, i kam zier që më parë, i kam akoma të ngrota që ta kem më të thjesht për t'i shtypur. Pa. Kam tre kërpudha, do të përdor dy kokra vezë, një thelb hudhër, 100 gram djathë që shkrin, kam pak djathë parmigiano, do të përdor tre lugë pana, tre lugë qumësh, trumës. Panën e kam të Teutës, kam dhe vajnë e ullirit, po të Teutës po l'Italia që i kemi edhe këtu. Në fakt ke këtë panë. Kam edhe petën, edhe se desharova petën. Po, peta që është. Peta që është më rëndësishmja. Ju lutem, e keni këtë Bravo Pana, që është vërtet shumë e mirë. Është një prekje shefi, nëse doni të jepni një prekje shefi të gjitha recetave tuaja, e keni këtu nga Teuta dhe në fakt është fantastik. Hajdeni pak këtu, ju lutem. Do doja të vinit pak këtu, që edhe ta konkretizojmë vizualisht atë çfarë unë po them, i atë kësht. Krem gatimi me shije neutrale, është i butë dhe jep çdo gatimi tuaj realisht një shije prej shefi kuzhine. Domethënë nuk asnjëherë nuk do ngeleni pa të shijen fantastike. Kështu që Bravo Pana është shumë cilësore dhe mirë. Por është shumë delikate. Është delikate në shije. Nuk prish ku librin them, ekë. Nuk ka prish ku Pana. Jo, ke shumë të drejtë. Ka pana në treg të cilat kur ti i fut në receta, më të zhbalancojnë të gjithë shijen dhe ndihen shumë dhe janë pak si më të rënda, të bëhet receta më e rëndë. Ndërkohë, me Bravo Pana nuk ndodh, sepse shija është konceptuar kështu si produktëm, shija e saj është realisht shumë e lehtë që ty vetëm të lidh produktet dhe më pas... Dhe të mos mbys shijet e tjera. Exakt, exakt. Atë që duam në kuzhinë. Ajo është kryesoria. Po mirë, atëre, për shpjegoj me dy fjalë se si do të procedojmë. Pra patatet unë i kam zirë që më parë, do t'i qërojmë dhe do t'i shtypim. Këse rrathe i kam zirë shumë mirë. Ashtu. Se erën tjetër vojtëm. I shtypim. Atëre, në tigan do të hedhë pak vaj dhe do të skuq hudrën, do të shtoj dhe kërpudha që do t'i kem qëruar dhe do t'i grirë në copa. Do të shtypim patatet basi t'i qërojmë dhe pas e do t'i përzim dhe do t'i shtojmë në tavën që do të shtojmë të petën. Po, e këtë tava. Tani ti do në marrë me kërpudha me këto apo me kërpudha? Me që të duash ti? Unë mund të merrem edhe me të dyja. Jo, po se dhe unë do merrem me gjësë, se shte kemi shumë gjëra për të bërë. Ti dash këtë mle, po kur ju ndot pa punë? Ja, e vërtet, është e vërtet. Sëri dot? E vërtet, ja, i kalojmë pak këtë. A, është të shumë. Dhe nisim pa unë bërë kohë. Tani, më thuaj, më se i duam si pura. A janë aqë të... Dhe janë i kam zirë shumë. Do që ro kanë kështu. Po. Kështu që... Me jep një letër të lutëm të bëja të marri fetin tim. Për të marrë se në kanë shku letrat këtu. Ku kanë shku letrat? Kanë shku në shijak. Po pëse të shijak? Po sa i merdhin mund të pari. O, Linda. Mos me lëm pa emër. Tani të vëgjës lyket. Vërë dylbitë, si unë. A, desha të them një gjë për zonjat unë, se dhe prandaj e lash kastel këtu për ta të reguar. Nga njerë, kur i marim të petat brize gati, kanë lakështirë brënda, në gjisi, në këshu, do të apne me kujdes, dhe e spërkasin me pak mjëllë. Si se e kam apru në këtu e lyeva me pak mjëllë që të mos në gjisi, sepse është normali që këto kryojnë lakështi kur i në frigorifer. Pa, oke, e vërtet. Shtu që unë e lyeva me pak mjëllë edhe e kam gati. Se nga jërë thua që e kanë gjitë këtë do të hedhi, o nuk hedhi mas gjë. Sidomos të unë njërë se dhe. Jo, për nuk ushi nuk hidhet as gjë. Edhe lëkura ti përdorin për brodo. Po. Ti jetë ajo. Kërë që unë tani do të marë kërpudat, do t'i qëroj. E kështu, Malban. E kështu, Linda. Finesër që a dujë bësh gruës duratje, se nuk nga shefa jo në. O, zotë. Nuk e di... Ti e di që ja kam thënë, unë jam tipi dhuratave fare. E më mirë tash është një okazion me i bë dhurat grusë. Okazion me okazion është po. Po një gjë do ta bëjmë, po nuk e dim se çfarë do bëjmë. Është çështja. Jo, në restorante nesër është Qiametin. Jo, në restorante bëhet fjalë. Jo. Po do mendosh. Po më çuna na jepni një ide. Ç'do bëni ju? Ç'do të bëni për gratë juja? Kush ka gru? E qetësia s'një sfolë. Do bëj gjë këto më? Më sa duket. Babe, unë ati timi ti tash dy tufa. Ja the live. Unë u regulova për vete. Ju regulove. Edhe imi e mblodhi minjen. E kam thënë që në fillim kur ka hyrë Mars, e kam thënë që Mars është një muaj vërtet shumë i bukur, sepse ka shumë festa, ka shumë evente. Ja është 7 Marsi, nesër është 8 Marsi. Pastaj... Festa verës. Fillon muaj i madhërishëm i Ramazanit, mos gabofsha, me datën 10. Të djelën fillon. Të djelën, po, jam okej. Është edhe kjo një festë shumë e madhe për komunitetin musliman. Pastaj është dita e verës.
çlodhem kot me këta unë, më jep një thiko, Linda, so, po, mirë më të dori shpirti. Da e verës, pastaj, nuk e di kanë të një, më duke se ka prapë festë. Po, la, do unë se vdiqëm, gjithë të festa. Po, dhe gjithmonë, burrat duhet të bëjnë dhurata, gjithmonë. Po si s'ka një festë për burrat? Ishte para jo festa dhe i kornuti. Ditali. Qa feste do më? Êshtë festa e babalarve, më duke që është me 19 qeshor. Ok, unë për laj pak duart se nga që i preka këto kërpudat i kam i qikash. Laj, laj, durët si rosa. Laj, laj, durët si rosa. Ok. Ta një për endes këtu. Dhe ndërko po qëroj pak patatet. Të lutem, Linda, më duhet një tas tjetër. Pa. Që të vendos patatet e qërëpër. Që t'i shtyp është. Që t'i shtyp. Atëre, do në këtë, po do një tasë më të pasë. Qofse do më të hapur, kemi aty anash. Më mirë të hapur. Më mirë më të hapur, ja ku e kemu këtu. Falem djerit, Linda. Të lutëm. Oke, tani unë do t'i presë në copë. Kërpudat. Po, kërpudat. Shumë e mirë, shumë e thjeshtë si recetë. E thjeshtë. To nuk i ke përshmërë. Jo, prinsë të ta pastrosë. A, oke, do i kërë. Prandaj. Më falë zysh. Sërë 7 marsë. Më falë zysh, po prandaj mora thikën. Sepse me procesin tim, me letër, hoqi vetëm pjesën më të madhe, por nuk me hoqi lëkurën, ca këshu, ca pika, dhe cilat, ca pika shiu, jo pika shiu, po më rëmë është bërë nami. Uar nami, vërtet. Qishte kjo, nuk janë as plakat mi. Po, unë kësha dhe balkonin e kësha apur ten, do të ashtu që lullet e mija, këshu veremun. Një breshër që e shtroj ishte dje, më rëmë. Me gjitha të sot ishte ditë e bukur. Jo, shuqyr dhe lullet e mija mirë ishin. Mirë ishin edhe lullet. Sa u qova thasht qovë si më kanë gdhi. Shpetaj pak duar. Ndi, po. Yes. Okej. Ja, unë të ashti. A, ti mbarove me këto? Po, mbarove me këto. Do të shtypësh, okej. Do të shtypë. Vetëm të marrë dhe një letër tjetër. Po. Që të shtypë pastaj. Se mua vaj mu bë. Du bë vaj. Okej, të shtypë unë që tani. Po, shtypë, shtypë. Me që të duasht i do në shtypësjen e ke sirtari para ty? Po. E kemi, e kemi. Ja, unë e shofë që këtu është. E ke këtu. S'po më shirin si që... E përse unë nga që i vë veti di gjërat si këtu janë. E normale, normale, përse gjitha mamat. Po, në guzhin. Në shtëpi, në guzhin të gjitha. Oke, tani unë këtu... Dhe da për pyre, pyre. Bëhe pure, po, po e laj pa kudrën dhe po e vë që të skuqe. Oke, atërë. Vaj... I vendosur atje, vajo l'Italia aty, vajo liri, vajo në liri, i kemi gati, kërpudat i kemi për, edhe patatja u bë. Po gridhe këtë kërpudat. Tashin, nëse do t'kisha një mix kërpudat, që thëmë pra të zonjat që mundën, le të marrën 2-3 loj kërpudat, dhe lakuma më e mirë, se shdo kërpud ka shien e vetë. A, po, është kombinim shiesh. Që është një kombinim shiesh, dhe me thëmë. Po dhe me këto shumë e mirë delë. Se ne i hedhim edhe trumëzën që do t'i api shije. O, pa tjetër. Shku që... Gjumë, i kalohaj që... Ok, unë t'i kam gati. Ta një ke vaj, unë do t'edhe dhe pak trumëz që t'aromatizoj vajnë. Në regu. Qëfar arome? E... Filoj aroma që të bëhet. Ja, patatja o bë, ha? Po, po, të lumë shi në duar speciale e ke bërë. Unë tani, e lash hudrën të plotë, sëpse do t'a heqë, nuk është se duar që t'a lë aty, do me thënë. Po, okej, nuk do të tjetë pjesë e recetës, më parë, të mësa të bëjë aromatizim. Më aromatizoj vajnë, nuk e duar që t'a kemë pjesë të mbushjes, do me thënë. Të mbushjes. Tërko, unë po shë. Po, së unë thjesht do të skuq kërpudat, shu që nuk është se kemi një proces për të treguar. Ta në do t'i hetë kërpudat. Po. Unë hap që më ka quar stafi përsaj përket mesajëve të cilat janë të shumëta në shtëpin ton pik të cëhë, mos ju ngete të atëri që ne nuk arrim do t'i ledzojmë që të gjitha. E para njerë ju falenderojmë shumë që ju shkruani, bë një pjesë e komunitetit ton të gatimit e të programit të paradites në Top Channel. Ndo njerë nuk arrim do t'i ledzojmë që të gjitha, se ta ne ka shko kemi, por do ledzojmë disa prej tyre. Për shëmbull, o ju e thot, jeni shumë të dashur për ne, mësusja ime, e kishte emrin Violeta, ishte shumë e ëmbël dhe shumë e respektueshme, e kam takuar deri vonë, kur kisha dalë në jetë, thot, Burbuqia. Mirë mëngjes, më të mirë të një nisje
një ditë sa më të mbarë, unë edhe sot e kësaj dite e uroj akoma mësuesin tim të parë. Bravo, sa bukur. Edhe pse jam mami tre fëmijëve, në Shqipëri unë jetoja në Pogradec sot dhe ishte fat që fëmijët e mi të ishin tek shkolla, nuk di t'ja lexoj emrin kësaj, dhe aty njohëm mësuese lumen që dhuratat për të ishin aq të bukura dhe të thjeshta, ku mjaftonte edhe një kartolinë dhe për të ishte diçka e çmuar. Gëzuar gjithë mësuesve thot Ana. Ti ndërkohë duke skuqur që mos të po bëj asgjë unë, jo, s'po bëj asgjë. Po skuqim. Jesh vetëm po skuq këto. Kërpudhat. Kërpudhat. Mirëmëngjes, jeni të mrekullueshëm. Mësuesja ime e parë para 61 vjetësh ka qenë Qefsere, ka pas emrin. Zonjë e vërtet, nuk jeton më, nuk e harroj kurrë. Suzana ka shkruar. Përshëndetje, thot Lule. Domethënë Lule ka emrin. Profesioni juaj më ngjason me të mësuesve. Okej. Okay. Jeni pozitiv çdo ditë pavarësisht jetës tuaj private që kemi me shumë halle. Punoj mbi 20 vite në arsim, e dua profesionin dhe punoj me plot dashuri e përkushtim. Por është për të ardhur keq këto që nuk vlerësohet dhe nuk respektohet puna e mësuesit. Kjo është një temë gjatë për të diskutuar, jo vetëm këtë ditë. E vërtetë është kjo. Uroj gjithë mësimdhënësve ditën e mësuesit dhe lus respektojini jo vetëm mësuesit, por të gjithë pranishmit sepse vetëm respekti është palek. Okej, okay, e drejt, vërtet. E drejt, shumë e drejt. Dita, ha? Më fali se myri spet, ajo, piperi. Piperi, i hodhe piper ti? Tashi unë hodha vetëm kripe piper dhe kjo është gati dhe tashi unë do të mere me ndërtimin e... Me ndërtimin? E ndërtimin. Po panën? Ja, do t'ishtë të tashi priti. Që kemi veshur një soj, unë dhe pana sot. ja, se tashi këtu unë do t'ishtoj këto. Ja, unë dhe bravo pana, jemi një soj sot. Aj, e një ta veshje. E djeti që do e përdore unë atë, prandaj. Jo, po konqidoj. Konqidoj, unë një soj, blu, bet barë. Atere, po? Do të hedhë vezët. Vezët? Po. Ta kontrollojmë dhe këtë këtu. Kërpudhat na u bon me vaj, me aromatizim, vaj aromatizuar me hudrën dhe me trumës, më duket i hodhe? Trumës, me trumës. Pastaj, krip piper, kërpudhat vetë kaj. Tani unë do të heqë hudrën, po? Se nuk e dua. E lash. E ka kryer detyrën e vet? E kreu detyrën e vet, dhe tani do të përzjej me një pirun. Të vezët. Përzjej vezët. Këtu ndoshta më mirë për kamerë? Po. Koma se jam orë dorën, vendi ti ku është? Këtu pra më duket mu. Po ku pika këtu shduket për dy ditë. Ka pikë, kështu është kulahet pa fund. Pra e ri, lëri linda gjithkohës me lecë. Kështu është kulahet pa fund, normalisht. Këtu ja, afërsisht, po. Do të shtë pana, kjo ishte pana? Jo, është tjetra, kjo është kjo, po. Ja, ku e kemi pana. Se nga që kanë të njëjtën më, okej, okay, po. Ja, pana. Shtojmë pra panën këtu, 50 gram pana. Po. Pas panës? Do të shtojmë. Patatën? Patatët e zjera. Ta hedhun, ja, se ta hedhun. Patatët e zjera dhe të bëra pure në këtë rast. Pure, po pak ri, pas një gjëtë. Tjesh patatët e shtypura. Si pa, të zjera si ku bëjmë. Se kur themi pure, purea është jo, qik me komplikuar. E vërtet, jo, tjesh, tu s'kemi as gjë. Vetëm këtu ke kërputat kam edhe pak krip e piperun edhe as gjë tjetër. Okej. Okay. I lidhim bashk. Po, i përzjem këto. Do të shtojmë edhe kërpudhat. Si lun? Po mirë, shumë mirë. Pse që ke kaq kështu ti spuntor, nuk e marrë veten sot. E kush kam qen? Jo, ke qen, po sot siç ke diçka më tepër. Po kush kam qen? Kam qen gjithmonë. Po pse rres mund të them mendimin tim? Po jo të më thuash sot. Un kam qen gjithmonë. Ja, ti hedh gjitha? E po, i lëngun ja. Jo, lëngun s'po e hedh. Ti e Flori, ja. Më qenë, kam thënë unë, po. Kam atë time. Po kush të dëgjon? E kam atë time psyshe ja, masere. Kshu. E mirë ri. E mirë. Mirë. Si ri. Se si u ishte i keq. Ti e ke provuar Linda. Jo, unë ti... as gjë për vetë. Jo, po ti që e ke provuar, e ke provuar. Ti kush e thot? Na ka ngërm psyshe. Po patjetër, ku ta thot kryeministri? Na ka ngërm psysh. Na ka bë magji. Kështu që të mos ta themi edhe ne. Po pra. Atëherë pra shtova dhe kërpudha dhe do të shtoj të djathin e... Ky është djath që shkrim atë që duan zonja, nuk ka rëndësi fare emri, asgjë, djath pice, djath çedar, ç'a duan. Çfarë të duan vetë? Do i trazojmë bashk. Do t'i trazojmë.
Tani unë këtë do të regulloj pak për kripë e piper. Sepse... E regullojmë për kripë e piper. Po da vetëm ke kërpudhët, që edhe nga që më kryonin edhe pak lëngë kërpudhët, i hodha kripën apo stafat që të mu lëngështonin pak, se të mu ngjisnin. Okej. Okay. Dhuruam një trëndafir dhe 20.000 lekë shtej dora të blesh të doj zyshe. Pa jo. Kanë ndru kora. Jo, jo kështu. Jeni shumë të mirë, unë sot për drejtë kam bërë fasule me misht fat e pilafa. Ah, fat mira, ah. Ah, fat mira që ke këto, që natë. Kue ka shpim fat mira? Në Dragobi ishte, nga Dragobia. Ah, që ka largë shumë. Dragobia është në majtë Shqipërisë. Që ka largë shumë. Atëre, më falë, Alban, jo, gjysmën e djathit do të ajetu dhe gjysmën do të aspërka sipër, pra këtë djathin e grirë, ka që ka valë që dunë zlo? Ka që ka valë, nuk është e thonë për shumë që tjetë parmigiano? Ja. Okej. Okay. Po që valë, jo, duhet tu? Në fund fare, prit. Në fund, e? Për shëndetje, uroj zyshën time të fillorës dhe vjerën time lula, thot që ka qënë zysh, po që janë pension, po shumë i edhe ata duhet të uruar të gjithë. E vërtet, tani këtë e doni me letër apo pa letër? Si po e vë pa letër se unë jam këtu sot, kështu që e nxjerr vetë. Aty është sekret. Pra kur është vetë këtu, zonja Linda i bën gjërat siç duhet, kur s'është vetë pastaj mrapa. Kamal se ma nxirrni keq dhe ma prishni. Ma prishni receptën. Po. Doim pak vaj ulliri. Pak vaj ulliri që të lyem. Ku e kam furçën e kam këtu. Që do ta lyem bazën. Edhe pak ansorët. Kjo tava është ke 28 cm. Po. Mirë mëgjes, kampion, më thot, faleminderit, më thot dikush, si që është sot koha me djela, ashtu jeni dhe ju, shkelqeni çdo ditë, faleminderit, mësuesja e klasës parë quaj Muzejen. Sa su mesazhe. E, për kjo tërgon që kanë kujtimet bukra, është bukur. Po, vërtet, vërtet. Tani, do të shpërndajmë. Qërë pete duhet jetë kjo? Kjo është pete brize, për mund tjetë edhe pete sfoliato. Sfoliato, mund të abojmë, ose me pete të bërë vetë. Po, unë kam dhënë receta që për petë që bëhen vetë, kështu që mund të përgatisit dhe një nga ato recetat që kam dhënë unë këtu. Kjo ishte edhe për të treguar për ato zonja që s'kan kohë që ta bëjmë brumin vetë, e marim brumin gati. Okay. Por ne kemi dhënë recetat pak. Jo, pa tjetër, thjesht, po pyes nëse kjo recetë, pra me këtë përbërje, shkon edhe me këtë. Po, shkon edhe me ato brumnat që kemi dhënë me ato, tash unë do tash poj pak me pirun. Po, që mos na ngrihet, pavarësisht që ka pesh. Ka këtë peshën, po prapë. Ta si do më mbash të këta, ti do të përderin fund të këta. Po, sigurisht. Ta hedhim. Se unë jam pa qef sot. Po, i dhe... Ti jem e le e lindje sot. Po, pra, si më morën në puni u sot mu. Po, pra. Ta një ta hedhë këtu dhe pas ta e hapë ti. Po, e hapë unë, po, kaj se më... Unë po hedhë në këtë lejforme që ti jetë dhe dukshme për kamrat, se... Po. Kemi dhe nga këto hale. Po, shumë. Ja, të kemi. Lumë shumë duart, për gojën time, po ga tyra të punoj. Nëse të regojmë kështu, egoist. Ja, jo, ti e shumë. E shtrojmë? E drejtojmë mirë, që të në shkoj po, pra disa e mirë që dhe lërban. Që tani? E pra si për 7 marsër, po bëmi gjotë mirë. Për zyshat tona. Oke, ne këta e kemi gati kështu. Do që përndaj të djathin që pata lënë më njarë. Që mund nuk është dhe mëzdoshme të që tjetë parmigjanë. Absolutisht, kaçkavalli jonë është shumë i mirë. Po, përgatimet të tila gjellë, kaçkavalli jonë jep shumë shie, sepse ka shie në fort, sepse këtu është patatja, është dhe kërpudha që në vetë vete nuk është se ka një shie të fort. Që që duke i vënë një djath me shie të fort, merë shumë karakter, le themi, dhe pjatë dhe kjo. Bravo, më pëlqeu. Pëlqeu shpre karakter. Kemi bërë një recetë me karakter sot. Përdoret në kuzhinë, jo karakter pjatës, por në Shqip na duket si çudi, po përdoret. Tani unë do t'i kthej këto anësor. Her pas here edhe njerëz do i mungon karakteri dhe ju duket kështu e çuditshme që ta përmendësh për gatime kur duhet ja japësh njerëzve karakterin her pas here. Përdoret për të treguar që kjo pjatë ka marr karakter, kuptoj që ka shi. Po. Tani ja ku do të përdorim çumshin, me çumësh do të lyej këto anësore të petës për t'i dhënë një ngjyrë të bukur. Shumë mirë. Erdi komshia. Komshia, kjeka me taka. Hajde komshie. Hajde mirë se na erdhe. Erdi komshia. Normale komshie. Erdi komshia. Mirë se na erdhe komshie. Mirë se u gjeta. Ja, tani do të. Po, punimet kanë shkuar shumë mirë, po ndihja hap pas hapi, shumë e thjeshtë, shumë e mirë. Do ta provoj edhe un tani me këtë me patate, se me shumë me kërpudha e praktikoj shpesh. Me patate se kam provuar ndonjëherë.
Kështu që jam e bindur që do të modifikoj pak recetën. Po prandaj ke komshien e katit poshtë që të provosh me patate. Ore, unë dua vërtet komshien të të kem në katin poshtë. Po vërtet. Gjithë dua. Shiko, shpejt e shpejt unë do ju bëj një përsëritje të produkteve, po, që ju nevojiten për realizimin e kësaj recete, recetës së parë për ditën e sotme, se na mori vrulli punës edhe kështu që nuk e tham për herë të dy, dhe du ta themi se du ta mbani mend shumë mirë. Atëherë, për realizimin e kësaj recete, pra për realizimin e petës së mbushur me kërpudha dhe patate, ju nevojitet një petë brize, ose nëse doni mund ta bëni edhe një petë e cila mund ta bëni vet apo bëhet siç ta lindë edhe me petë të tjera sfoliat. 250 g kërpudha, 400 g patate, të cilat duhet të jenë të zjera për të bërë pasaj pure. Ju duhet gjithashtu 100 g djath qeshkrin, 4 lugë djath parmigiano, një thelbi hudhër, 50 g pana kuzhine, 2 vez vaj ulliri trums, 3 lugë qumësht, krip dhe piper. Kaç kisha? Shumë bukur. I ke lexuar shumë bukur Alban. Me, okay. I ke lexuar. Ka në të marr. 10. 10. Tani furrën e kam ndezur me 220 gradë më parë, nëse kam furrën me ventilim 200 gradë, gjithmonë 20 gradë më pak. Sa kohë? Dhe do ta pjek për 30 minuta. Super. Ndërkohë, fantastike. Shkojmë në publicitet. No. Shkojmë në publicitet dhe pastaj do të rikthehemi me një tjetër recetë që është pikërisht pul me rrush të freskët. Me rrush të freskët, jo kështu. Nga ai. Jo, jo, i thari. Kemi një pulë si rush. Pas pak.